Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, kemi nisur emisionin Pikat Mbi. Un jam Ola Bruko në studio, sot jam me zotin Artur Zhej dhe zotin Fatos Lubonja. Përshëndetje, mirë se erdhen. Mirë se erdhët të dy në Pikat Mbi. Në 6 dhjetor në Tiranë mbahet samiti mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Liderët e Bashkimit Evropian, 27 kryeministra apo president, mes tyre kancelari gjerman Scholz dhe presidenti francez Macron, pritet të mbërrin në kryeqytetin ton pas ditën e 5 dhjetorit, ndërsa samiti fillon dhe mbaron pikërisht në 6 dhjetor. Po në këtë datë do të zhvillohet edhe protesta e opozitës, e njoftuar fillimisht nga zoti Berisha. Sot ky i fundit ka zhvilluar një takim me kreun e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta, ku në fokus të bisedave mes tyre ka qenë protesta e 6 dhjetorit, por edhe zgjedhjet vendore. Çfarë pritet të ndodhë në 6 dhjetor në Tiranën zyrtare? Zoti Zhej? Po, tani, ka përshtypjen se vendimet i merë Berisha në opozit, dhe takimi që ka pas sot me Metën, me sa kam informacion, nuk ka patur komente për medjet. Jo, nuk ka patur. Pra, nuk ka prodhuar lajm mediatik. Kjo tregon që ndoshta janë duke kolauduar një deklarat për bashkët, ose ndoshta është marrë mirë qënë që vetëm Berisha vendos, por nuk... Duke njohur Ilir Metën politikisht, mendoj që nuk është kështu. Është pyetur zoti Meta për protestën, a do t'i pranishëm, dhe ka deklaruar ne gjithmonë kemi qenë nëpër protesta. Okay. Atë kemi të konfirmuar dhe zotin Meta. Tani këtu ka një çështje që unë drejta për protestë ka 365 ditë viti, pra ka çdo ditë mund bëhet protestë. Po të zgjedhësh pikërisht datën 6 ka një simbolik. Simbolika është kjo që zbarkojnë 27 kryeministra në Tiranë për të zgjidhur hallet e Ballkanit Perëndimor në partneritet politik me Tiranën zyrtare, dhe opozita del në protest. Për mua, këtu s'ka një gjë as të mirë, por mund të ketë një risk. Pra do të thënë, është mirë që dalin, është normale. Qoftë edhe Schulzi, kancelari gjerman, që dhe Macron janë mësuar me protesta, më shumë se kryeministrat e vendeve të tjera. Por, risku është ky që si do profilizohet protesta. Pra do jetë një protest kundër Ramës, që më pret 27 kryeministra evropian për çështën e Ballkanit, apo do jetë një protest edhe kundër atyre europianëve Macron dhe Scholz, përfshirë që kanë interlokutor, pra kanë si partner për zgjidhje problemet e Ballkanit, edhe Ramën bashkë me kryeministrat e vendeve të tjera të Ballkanit. Berisha e ka shpjeguar, në fakt, në ditën kur njoftoj protestën e 6 dhjetorit. Përsin Berishën, Berisha i ka thënë, se dhe Berishën e kanë pyetur dhe ka bërë shpjeguar. Jo, e kanë fjallën, mund të komentojmë edhe për mbajtjen e asaj që a i ka deklaruar. Kjo është komenti që kësha unë. Pra unë mendoj që këtu profiti, pra përfitimi, për të thënë Europianve, për të thënë Macronit, Schulzi dhe tjerve, që këtu punët nuk janë mirë, që Rama nuk është i denjë për qenë kryeministër, etj. Pra do të thënë, është një gabit qarë, vjedhë, në donë korupcioni, këto gjëja që thuan për ditë dhe për natë, për ditë shmërisht. Dhe, se thush, divorconi nga Rama, divorconi, sepse nuk është ky partneri, të kemi ne partnerët, Berisha dhe Meta në këtë rast. Ky mesazh po u mirë prit, si atë profit për opozitën. Po pasi një frustracion, po pasi një situatë, po themi për të prishur një fest ose për të prishur një samit, se samiti do thotë nivel shumë i lartë, ka përshtypjen që në vend që ta bëj, ta internacionalizoj kauzën opozitare, e bën që ata ta shohin me një teqyr apo me një optik, do të thonë që hajde kështu. Më kupton, kam shumë, unë po të isha për shumë këshilltar, do thoya që okay, bëjmë datë 5 ose me datë 7. Jo pikrisht atë natë datë. Me ja të, ka mendime ndryshme, ka opinion ndryshme, dhe unë uroj që 50% që pozitiv, pra mirë kuptimi dhe mirë perceptimi asaj proteste, të prevaloj mbi atë konceptimin tjetër. Por, mund të ketë qenë ndjes, zoti Lubonja, do ju a jap fjalën tani, po mund të mos ketë qenë dakord zoti Meta në gjykimin tuaj me këtë datë vendosur nga kryesia e Partisë Demokratike? Unë mendoj që ka një diferencë midis Berishës dhe Metës, e cila avash do bëhet shumë e qartë. Berisha është dy herë non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe. Pra dhe në një sektor nuk ka çahon mbet nga
në pikpamjen e marrëdhënieve ndërkombëtare. O do imponohet vullneti im që është vullneti i opozitës, pra ai do të vërtetoj një ekuacion publikisht, që vullneti Sali Berishës dhe vullneti i opozitës është një vullneti i përbashkët dhe i fuzionuar, i njëjti. Nuk ka dy vullnete ndryshme. Pra, agenda e Sali Berishës është agenda opozitare. Agenda opozitare përfaqësohet nga Sali Berisha. Kaq. Ky është ekuacioni politik internacional që Berisha do të japi. Dhe e ka të domosdoshme. Ndërkohë që Meta nuk e ka kaq të domosdoshme, sepse nuk ka probleme me ndërkombëtare, pa ka partneritet normal. Dhe që thotë, mund bëj, ka hapsirën dhe kohën të bëj kalkulime më gjakftota. Kjo është diversitet. Unë nuk e di se qa është folur sot. Fakti s'ka ndalë me një komunikat për basit për të përforcuar, po themi, domosdoshmërinë e protestës së 6 shtorit. Tregon çfarë? Lej një spirale, jo, lej nuk mund të bëj, nuk. Është qartë, okay. Mos e ngatrojmë emisionin tonë me një emision tjetër që bën parashikime. E kuptoj. Nuk arrit dot atë. Okej, okay. Zoti Lubonja, si mendoni pse u zgjod pikërisht kjo datë nga zoti Berisha për të zhvilluar protesta e radhës së opozitës? Unë mendoj që data ka lidhje me samitin. Dhe për të marrimar ato që thashe i komentuar, besoj se kjo protest duhet tjetë e veçant në raport me protestet e tjera, pikërisht sepse është samiti, në që kuptim. Ndoshta jo në kuptimin e daljes kundra, si thashe, edhe ndërkombëtar, kundra Ramës apo kundra atyre. Sepse është tepër largvajtëset daljes kundra, do më dhënë thuash që përgjegjësit për gjendje që ka Shqipëria, i kanë ata. Por ka një rrugë të mesme, që është ajo që të ndërgjegjësohen dhe këta se që ndodhë në këtë vënd. Sepse para pak kohësh, apo jo, patëm gjithë ngjarjet e Britanisë. 12.000, apo jo, shqiptarët që ikën atje. Dhe aty u ngrit problemi orë që ndodhë në atë vënd. Dhe vetëm kur ndodhë një gjë që prek ata, atëhere erdhën filluan të vinë këtu gazetarë, BBC-a, apo jo, kemë parë ju gazetarë të ndryshëm, kanë shkruar, kanë bërë korupcioni, reportaje, edhi. Që është fatkeqësia e Shqipërisë në i farë kuptimi, që vetëm kur bëhet mullar, kur thonë, atëhere këta vinë, do dhe egzodi i madhe, italianët u zgjuan 97-ën, o, që po ndodhë ka këtu, apo jo. Në këtë kuptim, në qofë se ajo bëhet në 6, mendoj që duhet bëhet minimalisht për t'i ndërgjegjësuar këta njerëz që shikojnë se këtu ku keni ardhur ju ka një pakënaqësi të madhe popullore, ka një korrupsion, ka një kështu, ka një ashtu. Sa duhet të ketë veçantë, megjithëse duhet të ketë një veçantë, thjesht po të. Unë e kuptoj. Se duhet të ketë një veçantë ajo 6-shtorit. Çfarë duhet të ketë sipas mendimit? E veçanta pra është që vinë data, që vinë ndërkombëtarët, që vinë kryeministrat. E veçanta është pikërisht që mbajtja në këtë datë. Mbajtja në këtë datë dhe nuk ka kuptim që të mbahet në këtë datë dhe të bëhet një protesti gjithë tjera të sikur s'janë ata aty. Protesta, për mendimin tim, duhet të drejtohet dhe atyre. Duhet gjithë mënyra. Jo me kontestime ndoshta, por me vënje në dukje që ja që ndonë Shqipëri. Sepse mund vinë dhe gazetarë, mund vinë në këtë rast, vinë dhe gazetarë, gjitha që të ndërgjegjësohet se që ndonë këtë vënd. Unë jam ndër ata që e quaj dhe përgjegjës, të paktën diplomacinë e atyre vëndeve në Shqipëri, për që ndonë Shqipëri, për mbyllje sysh, për mbështetje, për bashkëpunim me këtë qeveri. Mos harrojmë se e kisha tek Londra dhe Britania, që Edi Rama ka ndërtuar një rjetë të tërë lobimi, mbulimi të këti realiteti. Mos harroni se, kër i bë kryeministrin e mbledhën e parë kryeministrisë e bëri duke pasur në tryez Tony Blairin si kryeministr. Ta shi në qofë se ju më thoni mua se qa këshile mund i këtë dhenë si këshiltar, pra, Tony Blairi, Edi Ramës, gjatë këtyre vjetve, unë nuk ditë them që mund të këtë dhenë në i këshilë, se këto që ndodhen janë, përtej
imaginatës së njeriu normale, jo më përtej një kryeministri që ka jetuar në një vend, ka punuar pamërsisht dhe ai ka kontestimet e veta, po që është një vend ku jep dorëheqjen për një email, dy email, një ministër atje, siç kemi parë, apo të dërguar nga emaili personal, apo nga emaili zyrtar, me të kujtoj tani. Pra, në një vend të tillë, kaq anormal, një këshilltar që s'ndjen asnjë lloj përgjegjësie, çka ka bërë? Ka bërë vetëm PR-in. I ka bërë PR këti, bashkë me atë Alistair Campbell. Të tillë rrjet, Rama e ka ngritur në gjithë Evropën me aq sa ka mundur, sigurisht me gazetar, me gjitha këto. Mos harrojmë se dhe Guardian në këtë katastrofë që ndodh Tirana, që po i ndodh Tiranës, që krimi organizuar po grabit, sot që erdha unë pash po grabisin ca pjesë tjera të kodrave ande nga Sauku i Sipërm te Lapidari, kupton, po protestojnë njerëzit se po ju grabiten për të ngritur vila, po ju grabiten pronat, kupton? Pra, në një vënd ku shteti dhe krimi janë bërë bashkë, diçkush duhet ta zgjojë, duhet bëjë diçka. Dhe këta duhet t'jenë më të vetëdijshëm. Ajo që ndodhi në Britani është simptome e një gjëje që ndodh në Shqipëri. Dhe mendoj që këtë, kjo, në qoftë se bëhet, duhet bëhet për këtë. Kundërthënjet janë përmendi Zhej, se janë komplekse që mund të kenë këta, se prandaj Berisha nën grata mund të interpretohet, po ky ka hallën e vet, i ngre për hallën e vet, se është nën grata, se ka me këta me ata. Apo jo, edhe Ilir Meta në atë aspekt mendoj që është më i qetë me ndërkombëtarët, po, në lojën e tij, por brenda është dhe ai i rrezikuar, siç e dim, që të mos jetë as kryetari i partisë. Kështu që ka motive, ka dhe kundër motive. Okay. Unë anoj më shumë, domethënë e kuptoj që këtu është delikate puna, por është më pozitive sikur të trajtohet në këtë mënyrë, nëse do ta bëjnë, se ata edhe mund të rriqen nga ky frustrimi që kanë. Të bëhet me den, shikoni ore, kthini syt këtu dhe mos u merrni me samitin këtej, kur këtu po bëhet një vend ku po ikin gjithë shqiptarët, e ku është ajo që thashë. Është qartë, dakor. Përpara se ta ndjekim zotin Berisha, zoti Zhej, të ndërgjegjësohen ata, thot zoti Lubonja. Pra, ata të samitit, liderët. Domethënë ta shohin që ka këtu bashkimit evropian. Dakor. Pa ata nuk e din që ne jemi në këtë situatë, duhet një protest pikërisht në ditën kur vin ata, që ata të ndërgjegjësohen. Po pra, një nga fatkesit mëm që kemi ne si vend, është që jemi edukuar brez pas brezi që t'i presim gjërat nga tjerët. Pra, kemi bivresuar rolin e ndërkombëtarëve, historikisht. Edhe kohën e komunizmit, ka qenë bashkimi lavdishëm sovjetik, Republika Popullore e Kinës e lavdishme, Mao Zedongi, pastaj erdhi Shtetet Bashkuara të Amerikës që do zgjidhin gjithë problemet e Shqipërisë, NATO i do zgjidhë problemet për fshinjën. Pra, do më thënë, shqiptarët gjithmonë e kanë perceptuar veten nga një anësi shumë të vegjil, pra që ka nevojë për një tutor, ka nevojë për një shtet apo për një vend që t'i marri nga dora. Për shumë kone zogut, që i periut që fritin shumë për Italin, fasiste, e cila do të rrgullon të situatë në Shqipëri, ishte mika më e madhe, etj. Pra, do më thënë, dhe retorika e paternalizmit të vëndeve fqinja apo vëndeve të mdhaje nda Shqipëris, ka qenë shumë e sukseshme për Shqipërin. Dhe Shqipëria ka nevoj për një, ka nevoj, është edukuar që të ketë nevoj për një shtet, apo për një dorë, apo për një vëmëndje paternalist. Në këtë pikë pamje, po ndodhë një proces tjetër, që është një sukses i politikës jashme të Shqipëris. Tani, këtu është problem, se fakti që vinë 27 kryeministra, dhe në qëse vjenë, ka konfirmuar teorikisht presidenti franceze, kancelari gjerman, në Shqipëri, do thotë që ata konsiderojnë në Shqipërinë një vend normal, pra një vend ku nuk rrezikohet jeta e tyre. Ku mund zhvillohet një samit i rëndësishëm? Duhet të jetë samit, ta thuash, duhet të jetë kështu, po ata do vinë, dhe fakti që vinë shërbime sekrete gjermane, franceze, vendeve tyre sigurojnë don samit vet, okay. Jo, pat një fake news doli që do ketë nga një general izraelit që mund të ketë një atentat terrorist iranian në Katar, në kampionatin botëror, dhe u bë name, po bëhet name. Pra, do të thonë, në lloj kuptimi, po flas për këtë lloj garantizmi, për lloj sigurinë, kuptimin e përjashtimin e gjërave të tmerrshme që mund të ndodhin kur ka përfaqësime kaq të larta.
Kjo është pika parë. Pika dytë, është lënda për cilë mlidhë Samiti. Ne kemi haruar fare lëndën ta diskutojmë. Samiti merë për sipër, që duke u grumbulluar në Tiranë, që është një vënd problematik, pa, Samiti është vendosur në Tiranë si një shtet problematik në pikpamin geopolitike të qetësisë së Ballkanit. Sepse Shqipëria ka një marrëdhënie të ambivalente, po themi, me Serbinë, sepse çështja e Kosovës. Ka një ashpërsim situatës Kosovë-Serbi. Shqipëria do të ketë, është një element, po themi, garantist, një lloj kuptimi. Janë marrëdhëniet e Shqipërisë me Malezi, që janë mirë, por domthonë, sepse ne kemi hequr dorë nga zhollë nacionalizmi, apo nga zhollë kërkesë, po ne kemi hoti gruta, kemi shumë krajina aty, kemi shumë gjëra aty të cilat i kemi i neglizhojmë, për shumë shkolla, gjëra, në semi një qytet që kujdesemi për shqiptarët të jashtë territorit tonë. Në Maqedoni, deri para 10-12 vitesh ka pas luftë, dhe sa u bë marrëveshja e Orit. Dhe gjithsesi faktori shqiptar merr si faktor qetësues për marrëdhëniet midis shqiptarëve dhe maqedonësve. Në këtë këndvështrim është zgjedhur Tirana, e cila në vite ka bërë një politikë jo nacionaliste, por unë s'e jam dakord me këtë politikën kështu kaq internacionaliste ka për Tirana, por gjë tjetër, si një vend i qetë, për të diskutuar për çështjen e Bosnjës, që është problem i madh, që se po shpërbëhet prap, për çështjen e Kosovës, për çështjen e Serbisë e të tjera. Pra, samiti është jo për të vënë dhënë dekorata Ramës, apo që vëri shqiptar, është për të kontribuar dhe për të treguar Ballkanit, të gjithë Ballkanit, jo vetëm shqiptarëve, që ne jemi me ju, ne Europa, ne jo vetëm Amerika që edhe Macroni dhe Schulzi dhe kryeministrat të tjerë të niveleve shumë të larta. Pra, hajde ulemi flasim. Kjo proteste cënon këtë qëllim, këtë përmbajtje? Jo, që ka samiti në vetvete? Unë mendova në fillim se Luboja kur tha që duhet të ketë një gjë të veçantë. Kjo protesta mendova që në teknikën komunikative të saj duhet të ketë një gjë të veçantë. Nuk është një protestë. Shiko, dy protesta që kemi patur, dhe Korrike dhe këtë 12 dorit, për mendimin tim, kanë qenë dy shëtitje interesante në bulevard. Po. Më shumë gjëra, po. Kemi qenë si në Zvicër, protesta zviceranë, suedeze, norvegjeze. Besoni se pra, kjo tjetra s'do jetë një shëtitje këndshme? Po patjetër që do jetë kështu, nuk besoj se që do alën për datën 6 shtator. Ideja është kjo që çfarë teknikë komunikative mund të ketë që të krijojë një pra të krijojë të jetë, po të mos pengoj samitin. Të tërheqë vëmendjen e samitit, por mos thonë këta, po këta çan, ne kemi ardhur në Shqipëri për zgjidh hallet e shqiptarëve, ballkanësve dhe nga ana tjetër ta dalin dhe na prishin po themi samitin politik, më kupton? Duhet gjetur një teknikë komunikimi shumë e veçantë. E kuptoj, zoti Lubonja? Është ajo që tha Lubonja që është shumë delikatë. Po. Mundova ta zbërthej edhe unë pak ashtu. Po, por vure theksin tek stabilokracia, me një fjalë. Ata kanë ardhur për Ballkanin e qetë, Shqipëria është vend i qetë. Vendi i qetë është dhe Turqia e Erdoganit, apo jo? Edhe Erdoganin tashi që e kanë marrë si arbitër në këtë luftë, është fuqizuar, i është fuqizuar pushteti, apo jo? E vërtetë. Dhe në këtë aspekt, varet si e shef. A duam ne që ti fuqizohet këti autokratit ton pushteti edhe më, në një Shqipëri që duket shfaqet normale, që kalon gjithë shka në dhe bile mburremi me mburje kombëtare që ja erdhën këtu, apo jo? Apo kemi gjithë të probleme që në fundit janë rrezik shumë i madh për stabilitetin e Ballkanit, se herët ose vonë këto do shpërthejnë në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër, dhe politikat e Evropës në këtë aspekt kanë qenë shumë miope, sepse edhe në Serbi kemi një autokrat. Edhe në Maltëzi, në emër të stabilokracisë, ka qenë një, dhe është akoma një Gjukanovic 30 vjetë që ka sunduar, apo jo, me gjithë të probleme. Ne jemi më keq akoma. Në më dhënë, sepse ekonomia jonë, veçanërisht, dalon prej ekonomisë këtyre, dy vëndeve që përmënda, për shkak se është shumë më kriminali, ose është kriminali ajo, po është shumë më kriminali. Dhe, do më dhënë, e rezikon Shqipërinë në afat gjatë, shumë më tepër kur të mbarojnë gjithë këto piramidat e pastrimit parave të krimit me kulla, me vila luksoze, me porte luksoze, me turizëm gjëja luksos, luksi, nuk dihet se çfarë do han këta njerëz, këta po ikin. Në këtë aspekt, të bësh një fasad me një samit ku çdo gjë shkon normal në një vend normal
dhe opozita të mos reagoj fare, kur ka rastin e mirë që të ta vërë në duke, me qënëse do vinë atë aktu, mendoj se është një humbje për opozitën dhe për shqiptarët. Zhej i tha atë idenë që ne po e presim të ashtë sigur të na shpëtojnë ata. Unë jam dhe ata që kanë dalë gjithmonë kundra kësaj teze dhe kundra Amerikës dhe këtu Zhej gjithmonë ka thënë që po s'kemi që bëjmë se kjo është realiteti jynë. Kjo ka qënë teza e Zhej, kjo është realiteti jonë, Amerikanët janë shumë fuqishëm, ata duhet i kemi pranë gjithmonë edhe duhet ashtu. Bukur. Në këtë aspekt në real politik, sigurisht që ata kanë ndikuar historikisht Shqipëria është ndërtuar bile nga interesat e huaja. Si shtet. Po mos ishte çështja e Adriatikut midis Italisë dhe Austro-Hungarisë në vitet kur u krijua pamërsia shqiptare, pra që u bën luftrat ballkanike dhe ishte çështja a duhet vinë serbët dalin në Bregdet apo mos vinë serbët në Bregdet dhe Austro-Hungarezët nuk i donin serbët në Bregdet dhe italianët nuk i donin serbët, po edhe donin ta kontrollonin dhe ata dhe grekët shkonin më lart, Shqipëria s'do ishte krijuar. Kjo është real politika. E krijuan ata më shumë se sa forcat tona. Shqiptar tani, kishte. Kishte shqiptar. Ka dhe kurd atje më zhej, ka. Edhe në Turqi ka kurd. Mos ta kanë sjell këtu thashë. Jo, edhe në Turqi ka kurd, po them. Pra, janë këto interesa, po brenda kësaj real politike, ra, që fuqitë e mëdha sot ndikojnë fuqitë e mëdha Evropa, ndikojnë, mendoj se është më pozitive, duke pasur parasysh dhe ata që thash më herët, se ky njeri, ajo që thot Zhej ka 2 anë, shqiptarët mendojnë se ata do na shpëtojnë, ata do na bëjnë, e vërtet. Por, cila është ana negative e kësaj, përveç, duke e ditur ti se shqiptarët mendojnë kështu, unë që janë në politik, ose ky që është në politik, bën gjithçka që të marrë mbështetjen e atyre që vendosin. Dhe që shqiptarët e dëgjojnë fjalën e tyre si fjalën e Zotit. Dhe Edi Rama me këtë ka luajtur në politik. Ka luajtur shumë me legjitimimin tek ndërkombëtarët duke bërë operacione fasad, për shembull, sjell 4000 afgan këtu, andaj i hikin 500000 shqiptar, apo jo? Por bota thotë ky që na solli 4000 afganët. Në këtë aspekt, një opozit që arrin të tërheq vëmendjen me aq sa mundet për realitetin dramatik shqiptar nëpërmjet dhe një opozite që në fund një proteste që tregon se sa populli pa kënaqur ka këtu, se thashë çfarë do bëjnë shëtitjen në bulevard. Po mëse tash po themi të bëhet. Jo, të mos harrojmë edhe përmbajtjen e këtij samiti që me shumë të drejtë problemi është e kujtoi Zoti Zhej. Shëtitja në bulevard i kanë bërë. Problemi është. Nuk thashë është sa më shumë shëtitje në bulevard me sa më shumë njerëz dhe mundësisht mos dalje më nga bulevardi. Okay. Kjo është forma. Atë ose të marrin armët, se çfarë bëhet ndryshe, si rrezohen pushtetet. O paqësori paraqitesh me protestë o me revolucion. Ai je kundër revolucionit. Atëherë me protestë paqësori. Tash un po jap argumentin sepse pse mendoj që kjo është ana që Zoti Zhej para se të shkojmë në publicitet, më thonë. Po, shiko, në fakt këtu ka një gjë që logjika e ushqyer nga po themi nga një ekuacion i thjesht, por rrënjësor që duhet bërë opozitarizëm në mënyrë permanente dhe radikale, në qoftë se ti thua dhe beson që situata është radikalisht negative. Pra, tu duhet pranosh njëherë që situata është radikalisht negative. Në momentin që është radikalisht negative, ti duhet bësh një opozitë radikale për të shrënjosur të gjë se radikale do thotë e rrënjosur. Vjen nga radice. Pra, duhet jetë protesta çrënjosa. Këto u fakt u provuan në 19-ën, në 20-ën, në 18-ën. Ne kemi qenë supporter shumë fort të kësaj, mediatikisht, jo kështu me dhënë. Nuk lëvizi gjëja, ngeli gjëja. Tani, duhet të kthehem prapë për çelin thjesht, kanë 365 ditë. Ka një gjë që nuk jam dakord me atë që pra mund të zgjidhë çdo lloj dite, por këtë ditë duhet menduar mirë, nuk po them që mos e zgjidh. Duhet menduar mirë për të gjetur mënyrën se si do komunikosh me ndërkombëtarët, me shpurën e kryeministrave, me
strategjet e tyre, me mediat e tyre, me gjithë gjërat e tyre. Sepse mund të kthehet në bumerang, në fakt. Patjetër. Ai është rreziku. Po. Ai është rreziku, patjetër që është risku shumë i lartë. Në këtë pikpamje, unë prapë nuk jam dakord me Luborin Prinjë, të rëndësishme, nëse duket e parëndësishme. Nuk mendoj që Rama të ketë kaq shumë fuqi sa që të lobojë që të vijë Macroni dhe Scholzi në Tiranë. Ëh. Të vijë edhe 27 kryeministë atje. Në qoftë se ne duke dashur të themi se këto janë të gjithë nuk mund të jenë ta kukullat e një regjizori dhe regjizorësh në Tiranë, sepse kjo vetëm ngre vlera Trumpës, pavarësisht se kërkojmë ne që t'ia ulim. Don ky tani ta del një regjizor kaq i madh, kaq interesant, kaq interesa në Shqipëri, atë ishim si Kuwait, hajde ti kemi kaq shumë nafta, shumë gaza, këtu një gjë e madhe. Sa që ky tani ka aftësinë që të marrë dhe presidentin e Francës dhe kancelarin gjerman, ta marrë aty. Po nuk thash këtë, unë thash që ka ndërtuar një lobbying, një fuqi, e ka Tony Blairin këshiltar, këtë gjuar në një tjetë të marrë kryeministrin anglez nga këta tjerët që të marrë këshiltar. E ka qënë dhe Kazakistanë. Apo jo? Jo, jo, nga këta tanët morën Sali Berisha e tjerët, apo jo? E këtë gjuar, Sarkozia, Dalema. Tony Blair është laborist. Ta shi zhej, me ajtë sa ka, me ajtë sa vlen Shqipëria, mos e neglizhok të punë. Nuk po them që fare, unë po them që ajo është, që Tony Blair është gjeni. Unë nuk them që Samiti, Samiti mund zhjithë të një vënd, Balkanik, okej, s'ka në gjë, Shqipëria ka në cine e vetë. Nuk them se i mlodhi Rama, po dhe Rama ka tentuar, ti e di shumë mirë që të bëhet edhe ndërmjetës midis Greqisë dhe Turqisë. Dhe i duhet ajo, këto afganët që i soli, shkoni dhe në shmim, apo jo? I dështoj. Ajo i dështoj, po ca i ka në pasur sukses, disa, apo jo? Tani e pranon ti e para... Qështja është që kur bën, jo, ka du gjëra, o bën gol me faul, me dorë, o bën gol me këmë, me që jemi në kabinat botëror. Pra në qëse ka dashu të ndërmjetësoj Erdoganin me Mitsotakisin, është gol me këmë, po t'i dilte. Pra e ka bërë sepse është i zoti, ose... Po e pra, po këtë po themi pra, po s'mund të amohojmë këtë. Po që se e fut gol me dorë, atë e themi s'me faul. Në rol edhe... Ne themi që vjetë zjedit, pra që e bërë gol me dorë. Kur Berisha me atë aftësinë e tia urzua 97-ën, në Britani u bë një shkrim që e kam përmëndër herë tjetër këtu, për para, kur fillojnë kriza e piramideve, ky regjim gangsterësh që ne mbështesim. Që ne mbështesim. Qërë. Aqë, dhe këtu kemi një regjim gangsterësh që këta e mbështesin. E mbështesin për arsye geopolitike, e mbështesin dhe për aftësit që ka këtë më të mëdhaja se dhe të ka i... E kupton ku e kam? Unë si gazetare, si analist, unë dhe ti si filozof, unë të pranoj ty si koncept filozofik. Jo, që filozofia e shështë filozofik, jo pëse? Por, po të thotë Berisha dhe Meta këtë, politikisht, atëre i bje që këta që mbështesin nga këse dhe pjesë e bandës janë dhe Macroni dhe Scholzi. Dhe kjo këthe dhe bumerang, të për them. Pra mënyrën se si da komunikon. Gjeje mënyrën, po jo t'i lësht në heshtje këta, të mos i thua është gjërat. Kjo ishte prajo që përmë... Kjo ishte nuanca analizës tine. Po, thoshtë në zëti Gjeje. Ndaj dhe ju pyeti pak më parë, cila do t'ishte e veçanta. Gjeje mënyrën, po jo që të ketë ditë tjetër. Në që se bëna ditë, bëhet për këtë qëllim që ata ndë gjithësojnë. Publicitet këthemi pas pak.